Për para vizitës së ditën 17 janar, presidenti turk Recep Tayyip Erdogan ka folur për marrëdhëniet mes Turqisë dhe Shqipërisë. Përmes një mesazhi të gjatë të botuar në faqen zyrtare të presidencës turke, Erdogan foli me shqetësim edhe për aktivitetin e FETÖ-s në vendin tonë, organizatë e cila është shpallur terroriste në Turqi. Sayın Cumhurbaşkanım, organizata terroriste e Fethullah Gülen-it ekziston ende në Shqipëri, por negocioj me Shqipërinë që ata tulin aktivitetin e FETÖ-s dhe të dorëzojnë antarët e saj në Turqi. Fakti që një organizatë radhëtare tentoi një grup shteti në vendin tonë, ndërvepron në Shqipëri, një situatë ngjashme mund të ndodhë edhe në Shqipëri. Erdogan vlerëson marrëdhëniet me Shqipërinë si një nga më të mira dhe më të qëndrueshmet në Ballkan. Turqia është pjesë e pandashme e Ballkanit, gjatë dy dekadave e kemi bërë shumë për vendosjen e marrëdhënieve me shtetet ballkanike. Shqipëria është në qendër të kësaj perspektive. Shqipëria është një mike dhe aleate jona dhe ne kemi mbështetur sigurinë dhe stabilitetin e saj. Presidenti vlerëson ndër të tjera vizitën e kryeministrit Rama në 6 janar 2021, e cila sipas i hapi një kapitull të ri të marrëdhënieve mes dy vendeve. Në deklaratën e tij Erdogan thotë se vëllimi i tregtisë dypalëshe Turqi-Shqipëri është rreth 700 milion dollar dhe se në Shqipëri janë të punësuar mbi 15.000 shqiptar në kompani turke. Synimi ynë është që ta çojmë në 1 miliard dollar vëllimin e tregtisë dypalëshe. Turqia ka investuar në Shqipëri mbi 3.5 miliard dollar, përfshirë shërbimet kontraktuese. Në Shqipëri operojnë mbi 600 kompani turke, duke e bërë vendin tonë si investitorin më të madh në Shqipëri, ku përveç të tjerash janë të punësuar mbi 15.000 shqiptar. Erdogan përmend edhe ndihmat që ka dhuruar ndaj Shqipërisë në periudhën e krizave të paktën 3 vitet e fundit, nga tërmeti dhe pandemia. Ai flet edhe për shkollat turke në Shqipëri, të cilat janë hapur në Shkodër dhe Tiranë. Në përfundim të deklaratës, presidenti turk shpreh mbështetjen e vendit të tij për perspektivën evropiane të Shqipërisë. Erdogan pritet të mbërritë ënën në Shqipëri, ku do të kryejë ceremoninë e inaugurimit të shtëpive të dëmtuara nga tërmeti, të financuara nga Turqia në Laç.